Pra të dashur shikues, tashmë takohemi prej te këndi intervistës. Besoj që rubrika e cila kishim pregatitur për sot u ka pëlqyer dhe deri diku keni marrur edhe ato këshillat apo idet se si do veproni në raste të këtilla apo edhe në situata shëndetësore të cilat i shpalosen për juve. Tashmë jemi tek pjesa e intervistës dhe konkretisht sot do të flasim për situata pak më të vështira. Sot kemi përzgjedhur të flasim për zjarret, problematikat që na shkaktojnë kabullat e rrymës, problematika të shumta që kanë ndodhur në vend me zjarret. Do të thonë të flasim për zjarr fikset dhe un kam ftuar me shumë dashuri, i bëra telefon, më pranoi ftesën me shumë kënaqësi, tha patjetër që po, tha un në televizionet edhe moderatorët e emisionit i respektoj pafund. Un kam nderin që pranë meje të jetë komandanti i zjarr fiksve në qytetin e Tetovës dhe territorit më gjerë, zotri Uka Aliti. Zotri Aliti, faleminderit shumë që pranuat ftesën dhe je pjesë e emisionit një çaj prej shtëpisë. Faleminderit edhe juve për ftesën që më bët. Ju përshëndes juve si moderator, përshëndes stafin tuaj të shtëpisë. Faleminderit shumë. Të Pestrada dhe përshëndetje për shikuesit tuaj. Faleminderit shumë. Ne sot do të shpalosim eksperiencat të ndryshme, nga ato më të vështirat, nga eksperiencat më interesante që ju keni kaluar tashmë 20 vite në profesionin tuaj, sepse 20 vite të besohet një post, ajo është vërtet sukses, apo jo? Është vërtet. Është vërtet se kemi një periudhë kohore që kemi kaluar në këtë profesion ku është një profesion i vështirë, sa humane dhe i rrezikshëm. Por është profesion fisnik, bujar dhe human. Meqense bëhet fjalë për shpëtimin e të mirave materiale të qytetarëve tanë, bëhet fjalë me këtë profesion për shpëtimin e njerëzve, por fatkeqësisht ndonjëherë bëhet fjalë edhe për shpëtimin e për nxjerrjen e viktimave nga aksidente të ndryshme. Situata të vështira. Qoftë nga zjarret apo nga aksidentet e komunikacionit. Do futemi në këtë pjesë. Më thuaj, sa privilegj është që të mbash 20 vite të njëjtin titull? Po, nuk do thosha se është privilegj të mbash 20 vite në këtë profesion. Do thosha, është një përgjegjësi e madhe. Me qenë se të jesh zjarfiks, apo menaxhues tek zjarfiksit, është përgjegjësi se ke të bësh me 250.000 apo 300.000 banor, mbrojtjen e tyre nga zjarret dhe nga aksidentet të ndryshme që ndodhin, nga faktorët të ndryshëm si që janë fatkeqësit natyrore. Dua të them që është një përgjegjësi ndaj qytetarëve të jesh zjarfikës dhe të menaxhosh me zjarfiksit në këtë profesion. Juve jeni të punësuar sa zjarfikës jeni në përgjegjësi? Po, në njësinë territoriale kundër zjarrit në Tetovë jemi të punësuar 74 zjarfikse, ku shumica nga këta zjarfikës që nga viti 2005, me qenë se deri në vitin 2005 kemi qenë në Ministrinë e Punëve të Brendshme, por me ndarjen territoriale apo me decentralizimin, Komunës së Tetovës i bie hise që kompetencat e njësisë territoriale kundër zjarrit në Tetovë faktikisht të bien në udhëheqjen apo në komandën e Komunës së Tetovës. Tashmë në krye me Bilal Kasami. Keni eksperiencat të ndryshme, 20 vite profesion, keni kaluar momente edhe të vështira, sepse në këtë profesion nuk mundesh të thuash që ka momente të lumtura, po më thuaj, cili vit ka qenë për juve viti që do të veçoje dhe zdo të haroje kur? Pyetje e rëndë. Më besoni se do e veçoja vitin 2021, ka pas edhe vite të tjera që në kanë lanë si të them, kujtime të trishta dhe të vështira,
që na kanë mbetë ata në memorien tonë si zjarfikës, mirë po vitin 2021 do e veçoja edhe do thoja ja parashikuzve tuaj që vit 2021 ka qenë mjaft i trisht për neve zjarfikësat, tash mos ti veçoja edhe rastet që kanë ndodhur, mirë po kemi pasur viktima si në vendin ton, apo në trevën ton, por edhe jashtë, ku shumë viktima në kanë shkuar po nga zjarri. Dihet ata raste, është rasti në Tetovë që ndodhi në spitalin modular të Tetovës, ku humbëm shumë qytetarë tanë, 14 qytetarë. Ne përshkruaj pak atë momentin. Ishte si ju keni qenë prezent. Po, ka qenë moment i vështirë, ku kemi dhënë gjithçka, gjithë mundin tonë, mirë po një shpejtësi e madhe, kaploi gjithë spitalin. Ndodhi ajo që ka ndodhi. Me një periudhë kohore mjaft të shkurt, 3 minuta, deri në 5 minuta, ndodhi. Ajo, u munduam me gjithë forcat, gjithë potencialin që kishim, gjithë zgjarfikësat që ishin prezent natë të kopshme, do thoja të kopshme, edhe shumë vullnetarë zgjarfikësat që nuk ishin në punë, të gjithë erdhen atë natë të japin maksimumin në ndimes. Mirë po, ndodhi ajo që ka ndodhi. Situata të vështira. Më thuaj sa lidhet profesioni juaj shpirtit të jesh me ju? Po, këtë profesion do kisha thonë unë se e bëjmë me një zell, me një vullnet të madh, me një motiv të madh. Kemi vullnet mjaft që ta kryejmë këtë profesion dhe dua të them që sa më shumë ta duam këtë profesion dhe ta respektojmë këtë profesion, gjithmonë suksesi do jetë në anën tonë. Me qenë se po e shohim edhe në për raste kur shkojmë, shkojmë të kryjmë obligimet ndaj qytetarëve, që kush përthen zjarri në vend ngjarje, shkojmë, sa më pak të kemi dëme materiale, apo mos të kemi rastet që përmendëm pak më herët viktima, neve gjithmonë jemi të kënaqur dhe të lumtur, me qenë se nuk kemi humbje të mëdha. Dhe them që suksesi gjithmonë ekziston tek vullneti dhe respekti i profesionit. Së më shumë të respekton profesionin, aq edhe profesioni, puna, do na respekton neve, me qenë se do dalim të suksesshëm ndaj qytetarëve që i shërbejmë, apo obligimin që kemi ndaj qytetarëve të kryjmë. Do jemi më të suksesshëm. Unë mendoj që me banimin tim në Tetovë, të gjithë publiku e din që unë nuk jam nga Tetova, unë kam vërejt se zjarfikësit këtu aja për kompliment, janë ato të cilët po bëjnë një punë të përkryer, tashmë ne vendodhëm në disa raste, dhe unë e shoh jashtë mase shumë që unë i përshëndes të gjithë zjarfikësit dhe i falenderoj për punën që bëjnë, tashmë unë në krye kam komandantin e tyre, sepse unë kur bisedova me kolegët tuaj, thash se cilin nga ju do të aftoj, tha ne kemi komandant tukën, kështu që Uka është ai i cili duhet ftohet në premisione. Tash të ndajnë edhe 3 muaj, apo 4 muaj nga puna jote e përditshme për të arritur edhe inshallah të gëzosh pensionin. Faleminderit. Më thuaj si do t'i kujtoje këto 20 vite? Unë, se i përket këtij profesioni, kam punuar me një zell të madh dhe me një vullnet të madh tash, por e di që një ditë edhe duhet të largohem, pasi vitet e bëjnë të veten, kështu që në gjatë përvojës dhe gjatë punës që kam kryer unë, jemi munduar që me stërvitje, trajnime dhe djeni të gjithë ata shkatësit apo që i kemi poseduar ne
gjerfiksit që jemi në mosh pak më të vjetër, tash kemi gjerfiksa të pranuar të rinj, por edhe që do pranohen të rinj, duke marë përvojen dhe shkollën angleze, ku kemi bërë shumë stërvitje me, dhe trenime me kolegë nga Britania e Madhe, nga, veçanërisht nga një organizatë e zjarfikësve Operation Florian, ku 7-8 vite me ta jemi trenuar, faktikisht djenin dhe mësimin që kemi marrë nga ata, ku kemi qenë, edhe dy herë kam qenë në specializim në Bristol, dhe në Manchester, tash atë djenin që kemi marrë dhe trajnime që kemi bërë dhe stërvitjet atje në Angli, u apërcjellim kolegëve tanë më të rinj që janë të punësuar në njësinë territoriale kundër zjarrit në Tetov, që ata të përdorin në ditët dhe në rastet këtu në Tetov, me qenë se njësia territoriale kundër zjarit në Tetov nuk shërben vetëm qytetarët e Tetovës, por shërben edhe 5 komuna tjera rurale, faktikisht ata të jenë 24 orë, si me thanë, të përgatitur në çdo rast që gjithmonë të gjenden pranë qytetarëve në raste të fatkeqësive. E kam fjalën që qytetari dhe zjarfiksi gjithmonë të jenë në afërsi në raste të rënda kur u duhet ndihma e zjarfiksve, që zjarfiksi të jetë në anën e qytetarëve. Gjithmonë të jenë në komunikimin e durë. Më thuaj, a janë kushtet të devotshme për ju si zjarfikës që juve të realizoni punën tuaj në mënyrë sa më perfekte? Si qëndrojnë situatat në pjesën e zjarfikësve këtu në Tetov? Si janë kushtet? A janë komoditetet e mira? A janë kamionet ato që duhet t'jena, apo duhet të ndryshohen? Sa i përket pajisjeve dhe furnizimeve që kemi në njësinë territoriale kundër zjarrit në Tetov, mund t'ju them se nuk janë në atë nivel që duhet, me që autoparkun që kemi dhe disponojmë me autopark, kemi 11 automjete kundër zjarit, ku ata 11 neve i klasifikojmë, kemi automjete teknike dhe automjete për shuarje të zjarit, dhe do kisha thënë që edhe pajisje tjera që posedojmë i kemi mjaft të amortizuara dhe të vjetra. Mund të them që kemi automjetin, autoparkun që posedojmë, kemi me një mesatare prej 30 vitesh. Mendoj që kjo u përkeson edhe punën tuaj, sepse me mjetet të vjetra normal që ti nuk mundesh të korrësh suksesin e duhur. Është e vërtetë, është e vërtetë ajo, po për atë edhe them që mjaft është e vjetërsuar, dhe ata automjete që i kemi janë mjaft të amortizuara, ndërsa neve deri sa ceka që kemi obligime dhe shërbejmë vetëm komunën e Tetovës, por shërbejmë edhe 5 komunat tjera rurale, faktikisht mund t'ua jap një shembul ku mos dash zotit të shpërthen në një zjarë, apo në një fatkeci natyrore të kemi të bije në kufime Republikën e Kosovës, faktikisht në fshatin Jazhinc, deri atje kemi distancën jashtë masë të gjatë. Po, më të gjatë, ku mbi 30 km nga Tetova, deri të shkojmë, deri sa të mbrim. I bje që ajto digjet komplete e shpia. Është problem, është problem. Me këta automjete që posedojmë, kemi telashe, kemi probleme. Mirë po, jemi optimist se vinë ditë më të mira. Po kanë ndërmarur masa ndonjëherë që do me thënë të bëjnë ndryshime
sepse unë e di që keni patur edhe vizita, edhe takime keni patur me të mëdhejt e vendit. Po, kemi vizita, kemi plan programe që bëjmë, kemi kërkesa që bëjmë dhe shteti, nga shteti kërkojmë, me qenë se komuna, për komunën është një ngarkese madhe, me qenë se jemi ne institucion vetëm që shpenzojmë, nuk kemi institucion që prodhojmë produktivitet që kemi, vetëm marim nga komuna. Këtu edhe shteti duhet të ndimon komunën, me qenë se pak përpara përmenda unë se përveç komunës së Tetovës, banorët e komunës së Tetovës, malësinë e Sharit, mandje kemi qendrën turistike Kodrën e Diellit, zonën e lirë ekonomike të në Tetovë që është që i shërbejmë, kemi edhe 5 komuna tjera rurale ku secila komunë rurale ka mbi afër 30.000 banorë që duhet ne t'i shërbem. Faktikisht, këtë kërë përmend edhe komunat rurale, këtu e kam fjallën që shpenzimet, të gjitha shpenzimet i hek komuna e Tetovës. Tetovës, po. Në me thonë, komunat rurale nuk është se paguajnë në një pages? Jo, nuk paguajnë. Të gjitha shpenzimet dhe hargjimet që bëhen, të gjitha i kryen komuna e Tetovës. Ajo është një ngarkese madhe për komunën e Tetovës. Normalisht, normalisht. Financiarisht është një ngarkese madhe. Normalisht. Jeni përdorues të çajit, pasi që emisioni im ka kuptimin e çajit, ne kemi titulluar një çaj për shtëpisë. Më thuaj sa e pin çajin? E pim shumë. E pini, e po kështu që do e bëjmë gëzuar sot bashkë. Nuk ka problem. Me shumë kënaqësi, unë të thashë në fillim, unë të ftova me shumë dashuri, por do të futemi pak te pjesa e jetës tënde private. Më thuaj se sa familja ka qenë mbështetëse në profesionin tënd? Sepse keni patur situata dhe shumë të rënda. Po, në profesionin tim, apo të kolegëve të mi si zjarfikës shpëtimtar, me qenë se nga viti 2016, titulohemi apo emrohemi si zjarfikës shpëtimtar, por këtu nuk do të thotë se jemi vetëm për shuarje të zjarëve me emrin zjarfikës. Neve jemi në çdo rast ku duhet, si që përmenda më herët, ku duhet të jemi pranë qytetarëve, ne jemi aty. Shkurt e shqipe një herojnë të vëndit. Jemi heroj të vendit, do kisha thonë për kolegët e mi, me qenë se unë nuk do kisha thonë se jam hero, po kolegët e mi janë hero të vërtet, por herojnë të heshtur. Gjithmonë të punës. Gjithmonë janë në heshtje, ata kryjnë punë, nuk flasin shumë dhe janë në heshtje. E kryjnë punën, punën e rrezikshme, punën humane dhe rrinë mbanësh. Vetëm obligimet që kanë ndaj qytetarëve i kryin, është ajo. A në pyetjen që më parashtruat se sa ka qenë familja mbështetëse dhe në punën time që kryi si zjarfikës sa i përket për mua dhe kolegët e mi, unë mendoj se familja është mbështetësja më e madhe në këtë rrugtim. Në këtë rrugtim të këti profesioni si zjarfikës shpëtimtar, me qenë se besoni që është një profesion i rëndë, një profesion mjaft i rrezikshëm, një profesion gjithmonë i stresuar ku është zjarfikësi, është profesion me stres jashtëzakonisht të lartë. Profesion jashtëzakonisht të lartë, atë them nga vetja, me që e ndjej atë, nuk je i rahatshëm asë njëherë. Deri sa je zjarfikës, vetëm shikon dhe mundohësht që gjithë kund të gjendesh në gjdo rast pranë qytetarve që të dalësh në ndim qytetarve. Pa marë parasysh a bëhet fjalë për ndë një shpërthim zjari, aksident komunikacioni, apo ndë një fatkeqësi tjetër. Dhe them që familja është mbështetësja më e madhe për të pasur një zjarfikës sukses në kryerjen e punëve dhe kryerjen e obligimeve ndaj qytetarëve që ka. Para se të vim në studio, të dashur shikues, më tërhoj që një fjalë vëmendje që më tha Uka në takimin tonë, tha unë asnjëherë punonjësit e ri.
cilët tashmë janë në një moshë të re, kanë hyrë në hapat e tyre të parë në fillim në punë, unë tha asnjëherë tha nuk i lej tha ato tha të vehen para zjarrit, por gjithmonë tha jam unë ai i cili e marr këtë nismë i pari. Nga ku buron gjithë ky shpirt i madh uk maj thuaj? Edhe unë nuk e di, mirë po ndoshta është një traditë familjare, se kam zgjarfiksa të rinj. Mirë po edhe kolegët që jemi ne të gjithë në njësinë territoriale kundër zjarrit në Teto, gjithmonë më thuan që pse gjithmonë deli pari. Nga natyra atë kam, edhe e ndjej veten kur i kam për se gjithmonë ku shkojmë në ndonjë intervenim të shpërthimit të zjarrit, kam afër vetes edhe 10 apo 15 zjarfiksa, unë e ndjej veten jo se kam këtë moshë apo këta vite që i kam, që i posedoj, që i kam, e ndjej veten po sikur jam me moshë të re, me kolegët e mi që janë shumë më të ri se unë, kështu që gjithmonë dali pari, nëse duhet ta kryj unë një detyrë më të rëndë, do hi unë i pari, të tjerët pas meje. Kështu që kam lënë një, si me thonë, një traditë të jetë në njësinë territoriale kundër zjarrit, apo një princip që udhëheqësi, komandanti, të jetë i pari, ai që prin, pasi që ka dhe emrin komandant. Të jetë si shembull për të tjerët, që tjerët ta shohin komandantin, të marrin një vullnet, një kurajo, që mos të frigohen, mos të kenë ndonjë panik, se është profesion i rrezikshëm, dhe kështu që ja dalim edhe me sukses të kryjmë edhe çdo intervenim ku edhe intervenojmë. Më thuaj, ka pat momente që nga gjithë kjo vështirësi, nga gjithë kjo lodhje, nga gjithë kjo përgjegjësi, ka ardhur momenti që juve si komandantin i lodhur edhe ke thënë unë më do heq punë nga kjo, do heq dorë nga kjo punë, fal. Jo nuk ka ardhur në shprehje apo në mendimet e mia asnjëherë që në ndonjë intervenim apo në ndonjë rast ku kemi intervenuar apo ku kemi pas të shkojmë të intervenojmë, të kem mundësi ose të kem që të them une që unë do hek dorë nga kjo punë. Me që këtë profesion e kam dasht që në fëmini e kam dasht dhe e bëj, e kryej këtë profesion me shumë dashuri, edhe gjithmonë kam dalë unë si fitimtar ndaj profesionit të rrezikshëm si zjarfikës, me qenë se kemi punë me zjarë, e me zjarë thuhet që nuk luhet. Mos luhet me zjarë se do digjesh. Po, mirë po, kam dalë ndaj zjarit, kundër zjarit kam dalë fitimtar, me që gjithmonë çdo zjarë e kemi shuar në kohë. Mund të përmendi një rast të fundit që kemi pas para 2-3 ditëve, 2-3 netve, me qenë se bëhesht e fjalë zjarë në konate, në një lagje në periferi të qytetit të Tetovës, faktikisht në lagjen Koltuk, ku kaplohen nga flakët e zjarit 4 shtëpi banimi, kështu që ishte një shikim nga largë duke ju afruar ati vendi ku shkonim me 4 makina dhe 15 zjarfikse, nga larkë shifeshte një pamje e trishtushme. Mirë po, duke ditur shkatsi tona, përvojen ton dhe zemrën që kemi, shpirtin që kemi, që të shpëtojmë njerëzit dhe të shpëtojmë të mirat materiale, dhe duke menduar që mos ta lëm atë zjarr të përhapet dhe të kaplon të gjithë lagjen, dham gjithçka nga vetja dhe arritëm që në një kohë pune prej 3 orësh zjarrin ta fusim nën kontrollën tonë edhe ta lokalizojmë dhe ta shuajmë tërësisht. Kështu që them që
gjithmonë këtë profesion që e kryim me shumë dashuri dhe shumë motiv, shumë vullnet, edhe ja arrim të dalim gjithmonë ne fitimtar ndaj zjarrit. Kjo më gëzon fakti shumë. Tashmë minutazhi ton po i afrohet fundi. Juve unë thash edhe që parë Zotri Uka, tashmë komandant i zjarfikësve, është edhe në prag të pensionit të ti. Unë jam shumë i lumtur që ky emision le të mbetet edhe një kujtim i 20 viteve të tua. Unë shpresoj që përsëri do jesh pjesë e emisionit tim, ti ke shumë për të thënë. 20 vite nuk mund të jepe në 30 apo 40 minuta tona. Më thuaj cili është mesazhi që ti do të lesh për të gjithë kolegët e tu dhe për të gjithë zjarfikësit e ardhshëm, të ndjekin rrugën tënde, apo të jenë komandant kaq shpirt mëdhenj si puna e Ukalitit? Une, veç kolegëve të mi, ua kam treguar rrugën se si arrihet suksesi dhe si ecet përpara me këtë profesion, duke e dashur këtë profesion, duke e respektuar, së pare duke e respektuar profesionin, me qenë se thash e respekton profesionin, por edhe profesioni do të respekton ty, se shpesh ne vendodhemi edhe në raste reziku edhe për jetën tonë. Mirë po ja që te ne nuk ka ndodhë ende që të kemi ndonjë zjarfikës të na lëndohet, apo të na... Gjithmonë të kujdesshëm. Po, jemi të kujdesshëm, por them, të respektohet profesioni, masat mbrojtëse gjithmonë të merren, zjarfikësit të ruhet njërë vetë, e mandej të ruan edhe kolegët që ka pranë ti në gjatë intervenimeve, por edhe qytetarët e Tetovës. Të ketë gjithmonë në mendje dhe në shpirt shpëtimin dhe të bëhen të mira për qytetarët e Tetovës dhe rrethinës, faktikisht gjithë pologut. Të falenderoj shumë, ishte kënaqësi e veçantë. Falenderit edhe për juve. Të lutem. Të dashur shikues, ishte gjitha kjo çfarë ne kishim përgatitur për sot. Njërë pikë pari unë falenderoj të gjithë zjarfikësit pa dallime për të gjithë gatishmërinë dhe për të gjithë dashurinë e madhe që kanë për profesionin e tyre, por njëkohësisht edhe për të na mbrojtur ne, sepse zjarret janë pjesë e përditshmërisë në jetën tonë. Kemi njerëz të këtill human me zemër të madhe, me shpirt madhor që mundohen që gjithmonë të jenë në ditët tona më të vështira. Ju faleminderit shumë që po na ndiqni, ju faleminderit shumë që po na rini besnik në emisionin ton, që ndroni me Top Estradën, vazhdoni me muzikë, takohemi ditën e hënë me të ftuar të tjerë.